Horoskopi ditor data 24 korrik 2024 ju njohë me parashikimin astrologjik të vjeve për 12 qinjat zodiakale dhe bëni subscribe në Publial për të ndjekur të parë çdo zhvillim. Shenja e parë zodiakale dashi. Vlerësimet e ndryshme për gjërat që ju shkaktojnë probleme në një marrëdhënie të afërt do të jenë gjërat të cilat ju ndikojnë në jetën tuaj. Ju nuk i kuptoni prioritetet e partnerit tuaj dhe ai nuk i kupton tuajat, kështu që uluni dhe bisedoni me njëri tjetrin. Demi, jeni lënduar shumë nga partneri, pavarësisht se përpiqeni të jeni gjërat pas krave, do të jetë pamundur që të shijoni intimitetin tuaj së bashku. Keni kujdes dhe duhet të shijoni situatat. Binjakët, po të ndoheni të nisni një rrugë të re në jetën tuaj, por ndoshta kjo nuk do të jetë periudha më e mirë. Ndoshta do të jetë më mirë që të largoheni nga territori juaj familjar. Nëse jeni në një marrëdhënie, kujdesuni për nevojat e partnerit. Ju mund ta riktheni pasionin. Gafordia, menaxheri juaj në punë po shkakton nervozitet. Juve nuk ju pëlqen që t'ju shohim me dyshim çdo lëvizje. Kërkimi një lirie të madhe nuk do të funksionojë. Më mirë bashkoni me një kompani që ka besim tek ju. Luani, nëse ndjeni të lënë pas dore, do të bëni skena. Krijimi i dramave do të vendoset të tjerët në sekret. Askush nuk do donte të përballej me ultimatumet tuaja të paishme. Virgjëresha, mjafti lutët të tjerët. Nëse jeni në presion për të performuar diçka, ndaloni çdo gjë dhe bëni se si është më e mirë edhe për ju. Nëse do të jepni fund këtyre mosmarrveshjeve ose marrëdhënieve toksike, do të jetë më mirë për ju. Peshorja, entuziazmi juaj i lartë ka të bëjë me shpenzimin me më shumë para se ç'keni mundësi. Para se të tregojeni aventurier me kartat tuaja të kreditit, bëni kujdes. Akrepi, pavarësisht se sa përpiqeni të arsyetoheni, fjalët tuaja do të bien në vesh të shurdhët. Në vend që të shpenzoni energji të vlefshme me një person kokfort, merroni me një projekt personal. Do të vjoj me shiqetarin. Dëshuria juaj për jetën është shumë e madhe. Disa njerëz janë të friksuar nga ndjenjat tuaja, të cilat u duken në qasje si të ftohta. Disa të tjerë janë të impresionuar nga shkatësia juaj. Bricjapi, jeni të tunduar të jepni në fund një marrëdhënie dhe po prisni. Ndoshta dikush ka bërë një gabim të rëndë që nuk duhet të ndëshkohet në këtë mënyrë. Duke i dhënë një mundësi të dytë, do të shikoni se do të surprizoheni. Ujori, dëshira juaj për liri dhe hapësirë do të jetë një motivim për të ndërmarrë një udhëtim. Jeni të lodhur nga rrethanat familjare dhe ky do të jetë shansi për të shijuar disa metoda relaksi, leximi, shkrimi apo dëgjimi muzikës. Do të keni humor dhe do të ndiheni tepër mirë nga ana shëndetësore. Peshit, punëdhënësi juaj po bën kërkesa të tepërta dhe do të cënojë kohën tuaj personale. Mjafë mesazhet e punës kur jeni në shtëpi. Familjarët tuaj meritojnë maksimumin e vëmendjes. Nëse nuk vendosni dot kufi të shëndetshme në marrëdhëniet e punëdhënësit, atëherë do të mendoni për një punë të re.